Mbeturinat janë ato që shoqërojnë udhëtarët sa po kalojnë pikën doganore të Muriçanit për të vazhduar në drejtim të Shkodrës. Kontenjerët me plera në segmente të ndryshme të kësaj rruge krijojnë një pamje të shëmtuar për të huajt, pasi vendasve duket të se nuk u bën më pushtypje. Një prezantim as pak dinjitos i vendit tonë nga kjo pikë, kur duhet të ndodhte e kundërta. Rruga nga Muriçani në Shkodër kalon përmes një peizazhi të mrekullueshëm natyror dhe me një ekosistem të veçantë, por çmimërisht mbeturinat stok për disa ditë vrasin këtë imazh në sy të udhëtarëve. Bashkia Shkodër e di shumë mirë këtë, ashtu si edhe rëndësinë që ka kjo rrugë, që para së gjithash prezanton Shkodrën. Megjithatë, duket se nuk e shqetëson kjo gjendje dhe as përparësia që ka aksi rrugor për të mbajtur pastër. Normalisht kontenjerët e mbeturinave nga dy anët saj duhet të evadohen së paku një herë në çdo 24 orë në mbrëmje dhe jo të lihen me ditë në këtë situatë. Por nuk ndodh kështu, përkundrazi ndonë se rrugë një rëndësie të veçantë ku çarkullojnë deri në 20.000 automjete në ditë gjatë sezonit veror turistik, sa i përket pastrimit trajtohet nga Bashkia Shkodër si të ishte një zonë ku nuk ka këmbë njeriu.